declarat për vetë vendosje dhe paqë. Titullin do ta përkthej më të nishtë edhe anglisht. Jo, nisko më Deklaracia za samoopredelovanje i mir. Në anglisht, Declaration for Self-Determination and Peace. Të nderuar motra dhe vlezër, të nderuar përfaqësues të mjeteve të informimit dhe të organizmave ndërkombëtar, të nderuar aktivist të kauzës së përjetshme kombëtare shqiptare. Deklarata e pavarësisë së SBA-s në 1776 hapet me këtë fjali. Çdo kush dhe çdo qenie njerëzore në botë ka të drejtën e qeverisjes me vetveten ose të vetë vendos. Kurse ishte presidenti i nderuar amerikan Woodrow Wilson në konferencën e paqes në Versailles të Francës në 1919 thotë: çdo popull ka të drejtën e vetë vendosjes. Në deklaratën universale të OKB-s më 1948 thuhet se të gjithë njerëzit e botës lindin të barabartë, e që ne akoma fatkesish nuk jemi të barabartë. Statusi i shqiptarëve në këto troj as ka qenë dhe as është shprehje e realitetit historik dhe vullnetit politik të tyre, për shkak se këtu injorohet ekzistenca mbi 30 çekullore e tyre, harohen luftrat shumë çekullore të shqiptarëve për qërim të këtyre territoreve të përbashkëta, injorohet hiseja e shqiptarëve në kryengritjen e Lindenit dhe Republikën e Krushevës, po ashtu harohet edhe lufta e dytë botërore dhe vendimet e Asnom. Shqiptarët të pak naqër nga debati publik i kushtetutës së parë, pluraliste dhe demokratike në thojzat të Maqedonisë, nuk dolën në referendumin e 8 shtatorit 1991, ku veç tjera shtuhej: a jeni për Maqedoninë pavarur dhe sovrane me të drejtë bashkangjitje një shteti apo bashki shtetesh të Federatës Jugosllave? Nga ana tjetër, deputetët shqiptarë të përbërjes së parë nuk e votuan kushtetutën e parë të Maqedonisë së pavarur me 17 nëntor 1991 se nuk i kënaqte kërkesat për barazi të shqiptarëve. Si rezultati kësaj pakënaqësie, ne do të kërkojmë në mënyrë të domosdoshme ndryshimin e kushtetutës. Dhe nuk i kërcënohemi askujt, ne kemi 400.000 vota. Në qoftë se Maqedonia tregohet e shurdhër, ne do të fillojmë me implementimin dhe me funksionimin e të gjitha institucioneve të Republikës Ilirizës në gjithë territoret. Dikush më pyeti ku fit. Unë thash në fillim edhe thash përsërisht, territori i Republikës Ilirizës përfshin territorin historik shqiptarëve nga qyteti Manastirit në jug deri në qytetin e Kumanovës në veri. Cili do të jetë kryeqytet? Rrof. Liria e gjithë popujve të botës. Cili do të jetë kryeqyteti? Kryeqyteti cili do të jetë? Kryeqyteti i Republikës së Ilirisë është ka qenë dhe është Shkupi. Fantastico.